po dëgjoni programin Disco Radio në valet e Radio Shkodrës. Vijojmë të jemi në këtë transmetim të drejt për drejt, ndërsa tani është momenti për të realizuar një lidhje për mes Skype me Shqiptarin që ditët e fundit është bërë për sëri subjekt i mediave Shqiptare dhe ndërkombëtare për realizimin e një mozaiku të portretit të presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky përmes farave dhe gruarve. Në fakt ai është shqiptari Alken Pozhegu, i cili e ka fituar 3 herë ose thyer 3 herë rekordin Guinness për portretet e realizuar apo mozaikët e realizuar pikërisht me fare dhe gruar të figurave të njohura edhe shqiptare me famë ndërkombëtare si Dua Lipa apo Rita Ora, por jo vetëm. Në fakt Alkendin e kemi tani në lidhje të drejtë për drejtë, unë dua ta përshëndes. Mirë se vjen Alkend. Përshëndetje, mirë se gjeta. Faleminderit, mirë se vjen ty, është intervista jote e dytë në programin Disco Radio. Në fakt, duhet ta themi këtë, ndërsa e para është realizuar përpara një viti e gjysmë diçka e tillë përmes linjës telefonike. Dua të të përshëndes, po njëkohësisht edhe të kuptoj se si ka nisur dita jote për sot deri më tani. Me të vërtetë sot është një kohë shumë e bukur në Gjakov. Dhe besoj të jetë një ditë e mirë. Ashtu uroj edhe unë, nuk e di, nga regjia mund më jepni pak më tepër zë të Alkendit, ndërsa dua të të pyes edhe në lidhje me realizimin në fakt të portretit të presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky. Pse mendove të realizosh portretin e një figure të tillë? Po, në fakt unë presidentin e Ukrainës nuk e kam njohur deri më tani. Një po besoj tani njëtën reale është bërë një person jashtë zakonisht i njohur për angazhimin dhe mobilizimin që ka fillu të bëjnë në teritorin e vetë, të bashkojnë gjithë popullin e vetë. Në veçanti duat të cekje sepse ka arrit të bëjnë gjithë Evropën, po të edhe gjithë botën, dhe në gjithë unik, që sa ma shpetë të shuar tjufta. Pra ka qenë një instrim i momentit dhe besoj diçka se ka qenë me idejnë ti me tjetë një mesaj, paqje, që do një të ashtë një jetën e paqje. Alken, ti e dije që në fakt pavarësisht çdo gjë edhe pavarësisht fakti që lufta krijoi një lloj heroi të ri si Volodymyr Zelensky, Ukraina nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës dhe ndoshta ka ndihmuar shpesh në situata konfliktuale që janë krijuar në Maqedoninë e Veriut edhe forcat kundërshtare të shqiptarëve. Po, sa i përket anës politike, unë nuk jam DNI. Pak para s'kesh të ndigju parlamentin e Republikës Kosovës edhe e patë një biset tjilë që e ceki njërë ndirë deputetet. Po? E shumë mirë dhe japën përkraj jashtë zakonisht madhe që e mobilizu për popullin Ukrainës. Me gjitha të, po ta di e këtë fakt, do të realizohë sërish mozaikun e portretit të presidentit Ukrainës? Unë në fakt ta ceka pak më herë që ka qenë një inspirim i momentit për të mobilizuar tërë bota. Kjo për qëllim jetë një mesazh paqe, pa dallim. Përsoj askush në botë të mos ketë luftë, sepse jeta është e bukur që të ka ta shijon në liri. Po mbarësisht cili popull është, vetëm jeta ta shijon në liri. Kjo mendimi im sepse në luftë askush nuk fiton. Ne në Kosovë kemi përjetuar luftën. E dim çfarë të mirë është, asgjë të mirë nuk ka. Domethënë ne njerëz si civil, neve na intereson ta shijon jetën. O në politikë është këtë disa tjera. Tani më përshkruaj pak nga detajet këtë realizimin e mozaikut të portretit të presidentit Ukrainës Volodymyr Zelensky. Po, këto kam realizu me kokra, që ka përdor misër i bardh i kuq, pasull, grën oriz, parlin e djeli. Janë përdor rrëth 100 kg kokra, masia ka qenë 2 metra me 3 metra parëfësisht, kam fillu në ora 8 mëngjes, dhe rreth orës një gjysë mes ditë e kam përfundu. A ditë kanë qenë për gjërim një fotoreporter dhe një kameraman i agjensisë franceze, të cilin e kam përcjellë gjatë të punës, dhe kanë dërgu në agjensinë franceze dhe aty kanë vrejtë se është publiku në shumë media ndërkombëtare. Si ishte reagimi i kalimtarëve në momentin që u ekspozua në një farë mënyrë punimi i plot?
Po, me vërtet reagimet ka qenë të shumta, dashbarsisht nga personi i cili e ka koptu apo ka vlerësu rreth të punës, dhe më thonë komentet ka qenë jashtëzakonisht njëra, jem falendërues. Në fakt, dua të të pyes edhe për vështirësinë e realizimit të këtij mozaiku. Ki patur vështirësi në gjetjen e lëndës së parë, po themi kështu? Po, vështirësia është që hasi më shumëti, dhe më thonë, që më duen, si do mos në disa detaje që në pjesën e ftyrës që më duen t'i kërkoj, rrëthe, si do mos rrëth bebzat e syret, se bebzat e syret ka ngjyra të veçanta, është ngjyra gjelbër që është shumë vështirë të siguroj, ngjyra katër është shumë vështirë, dhe më thonë, duhet të kërkoj të pak të ta siguroj një sasi. Dhe kokra jetë naturalit më mos jetë ngjyrofën. Dhe më thonë, njën disa vështirësi, mirë po që më duhet pak ko, konej. Ku është realizuar portreti, në cilën zonë? Portreti është realizuar në qytetin e Gjakovës, afër lumit Krena në Qarshinë e Vjetër. Sa kohë do të qëndroj aty? Aty e kom përdorë mbrenda ditës sepse është një ambient i hapën dhe ka frekuentim të njerëzve. Domethënë e kom përgatit dhe në mbrëmje kom pastru. Cili ishte impakti i mediave ndërkombëtare pasi u njohën me punimin tënd? Po, me vërtet është për mua kënaqësi më e veçantë që duhet ta ceki këtu, kur publikohet në media ndërkombëtare, sepse aty ceket edhe në qytetin e Gjakovës, si dhe i shtetit. Të paktë me mundësitë e mia të ta publikoj në arenën ndërkombëtare shtetin tim. A është ky portret një mundësi për të tentuar përsëri librin e rekordeve Guinness? Unë i kam disa ide rreth tentimit të rekordit Guinnessit, më duhet punoj pak. Dhe më duhet të gjej përkraje financiare, që është problemi me i madhe. Flasim pak për këtë pjesën që ti e ke fituar 3 herë çmimin e rekordit Guinness. Së pari me Dua Lipën në Mosqofsha i Gabuar, me Rita Orën. I Rita Orës është. Rita Orën, Dua Lipën dhe... I pari, Dua Lipa nuk është. Okay. I pari është dhejmë në të Ronaldo së dhe të mesit. Bo. Barcelona, talë ku kanë luit. I dyti është i Rita Orës. Edhe i treti ishte presidentit Joe Donald Biden. Trump. Apo? Donald Trump. Po, mbaj mend pikërisht për Donald Trump kemi realizuar edhe intervistë për herën e tretë të rekordit Guinness. Në fakt tani çfarë po synon dhe tenton? Tani jam të punu për këtë muaj në mars të hapi një ekspozitë në Prishtinë. Jam duke prit datën finale nga Muzeu i Kosovës dhe shpresoj këto ditë ta marr dhe konfirmimin. Dhe të hapi një ekspozit me që i kam disa punime të realizune disa portrete me formasa me të vogla, të qenë të gjitha me kokra dhe mas e qofi më rra. Sa po ndikohesh ndoshta nga geopolitika për të realizuar një tjetër portret ndoshta në këto ditë të afërta? Ta them drejtën... Duke qënë se ke realizuar shumë figurët të njohura politikanë, shë? Po, ashtu është, do më thonë, po mirë, po ka qenë edhe momenti kur ka qenë i momenti caktun që është diskutuar në tërë botën. Do më thonë, aty e ka më nxerë që është tim momentali. Apo me ndonjë një vizit në Shkodër dhe të realizosh pse jo edhe një mozaik aty? Me shumë knatësi do të vi, me të vërtet, sepse ne Gjakova dhe Shkodër e mi dy trupa një shpirt. E vërtet. E ka gjenë një personalitet figur patriotike. Shumë atëtore dhe me shumë knatësi do të vi dhe do ta realizoj. Kur mund të jetë ky moment? Besoj premtimin do ta jap dhe shumë shpejt do ta realizoj dhe do të informoj. Dhe do të kemi në studio besoj. Orna? Do të kemi besoj edhe në studio. Besoj me shumë knatësi, me shumë knatësi. I mirëpritur si gjithmonë në fakt Alkent. Nuk e di planet tua më të afërta në këtë vit, diçka për të shtuar kësaj bisede? Për momentin, si që të sej ka rrëth këti ekspozite më duke hapë, momentalin nuk kam, mirë po të shohen në kohën. E qartë. Unë dua të të falenderoj dhe të të përshëndes shumë në fakt për këtë bisedë për mes Skype dhe të uroj punë të mbarë dhe suksese gjithmonë. Faleminderit shumë, suksese juve. Faleminderit ty, Alkem, dërsa ishim pikërisht në këtë lidhje të drejtë për drejtë me Alkent Pozhekun, është 3 herë fitues i çmimit të librit të rekordeve Guinness. Në fakt ai së fundmi është bërë akoma subjekt i mediave të shumë të ndërkombëtare për realizimin e portretit të presidentit Ukrainas Volodymyr Zelensky përmes një mozaiku në rrugë
me fara dhe me gruar. Ndërsa do të jemi tani duke u përshëndetur me vazhdimin e programit, do të vi grupi Queen.